Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit, falënderimi ploti qoftë Allahut krijuesit të gjithë. Kurorëzimi në fenë islame, i njohur si nikah, është momenti që shënon krijimin e familjes mbi bazën e besimit, përgjegjësisë dhe respektit të ndërsjellë. Imam Lavdrim Hamja shpjegon rëndësinë që ka nikahu në islam dhe vlerat që ai përfaqëson. Nikahu ose kurorëzimi në islam është një beslidhje fortë mes një djali dhe një vajze, të cilët i japin besën njëri tjetrit, duke vendosur garant Zotin se do të kalojnë një jetë të lumtur bashkur, duke ruajtur, duke u kujdesur që t'i japin secilit hakun dhe drejta që Zoti i madhuar i ka dhënë dhe i ka vendosur në Kur'anin famlar. Ai ndalet te kushtet dhe elementet që e bëjnë të vlefshëm një kurorëzim në islam. Në islam nuk lejohet martesa e përkohshme ose mafat. E dyta është zgjedhja e lirë ose vullneti. E treta është, sidomos në raport me vajzen, duhet marrin dakordsinë e prindit ose kujdestarit. Tjetra është dëshmitarët. Tjetra është nuk lejohet që martesa të bëhet e fshehtë pa marrë vesh dikush tjetër. Dhe tjetra është dhurata që Zoti ja ka dhënë të drejtën vajzës për ta kërkuar nga djali. Është diçka mund të jetë monetare, simbolike. Tjetra është që t'i japin besën njëri tjetrit, që të vazhdojnë ta respektojnë, ta duajnë dhe t'ia plotësojnë ato nevojet edhe të drejtat që Zoti ka vendosur secilës palë. Ai përcjell një mesazh për të rinj duke orientuar drejt martesës. Mbaj thirrje që të drejtohen drejt martesës dhe mos shikojnë thirrje që janë të ndryshme që i largojnë njerëzit nga martesa, sepse në martesë ka begati dhe bereqet. Zoti ka premtuar pasuri përmes martesës. Thot në Kur'an, nëse janë fukara, Zoti e pasuria e tyre. Kështu që drejtohuni martesës. Besimi, përgjegjësia dhe mirëkuptimi mbeten ndër shtyllat kryesore për ndërtimin e një martese të qëndrueshme në përputhje me mësimet islame.